Mirë, hoxha, Allah ju shpërblef. Pyetja e radhës është nga një teleshikuese tjetër e cila ju pyet kështu. Thot, është lejuar ose është mëkat të marrësh pjesë në gara shpërblyese ku për shpërblim merr një shumë të hollave? Çështja e pjesëmarrjes në garat shpërblyese është domosdoshmë shumë problematike bashkëkohore dhe aktuale në krejt botën, dhe këto fatkeqësisht shumica e tyre janë do thotë të ndaluara. Posaçërisht ato të cilat janë vetëm emrat i kanë të ndryshme, por shumica e tyre janë bigjoz, do thotë kumari, të cilën e kanë ndaluar do thotë Allahu i Madhreshëm, si shembull i këtyre janë lojrat shpërblyese, do thotë fatit, apo edhe lojrat e llota, të cilat janë të njohura tani edhe shumë të përhapura fatkeqësisht edhe në mesin e muslimanëve, të gjitha janë këto të ndaluara dhe konsiderohen lloje të bigjozit, për cilën ka ndalu Allahu i Madhreshëm në Kur'anin famlar. Dhe besimtari duhet të largohet atyre. Dhe çdo formë e lojrave shpërblyese në të cilën neve investojmë diçka, japim diçka, për shembull e blejmë një kupon apo pjesëmarrja jon është domosdoshmë me një investim të një pasurie, dhe nga ai investim presim do thotë një fitim të një shume të parave apo fitim të një dhurate të cilën do thotë do të na bie neve apo dikujt nga pjesëmarrësit, kjo konsiderohet do thotë lojë e fatit dhe lojë do thotë e ndaluar bigjoz nga e cila duhet të largohet muslimani i sinqert. Zoti e di më së miri.